Sutra protiv Lači, kako je dojel izgleda se ovdje za Serbs, da bude sve. Da. First of all, mi ime je Jess. Dobro jutro, good morning. Da, juče smo počeli i prekjuče ovih dana da se koncentriramo, da je fokus koncentrirano kompletno na Lači, zbog mi znamo da je jako važna utakmica i da je ekipa mnogo bolje nego tabele ovaj izgleda. Mi mjesto gjelde po rashte vërteta që që është par dje edhe dje i nga presionur komplet të anë ekipi për nëshën kundra Lachit, sepse të edhit sepse është edhe një ekip mëj mirë se sa të tjerë nështë, që disa që këna bërë dhe tështë, jena fokusu komplet, në që është shumë e rëndësishme si nëshën. Në medje më thu që ka mungje sa skuadra Laçane që do mos në mbrojtje, është ky një favor të tepër për ju? Medja ka zhë dhe rekët se fali në odbranë të ekipa Laçë. Kako je to, je li to bolje za vas? Mi za svaku utakmicu imamo naš plan i znamo gdje su jako dobre strane od ekipe i gdje imaju slabnosti i na to igramo. Në dim të të nejën përgatitën për sezon e eshje, dhe dim të të morën dhe marrim dhe shtë tanë informacionet, dhe ku i kanë edhe pikat e dopta të skuadrë për momentin. Lashi është një skuadrë agresive në fushën në sajtë, dhe i përgjigjet të njëtë në njërë, Vlaznia do të vazhdoj strategjin dhe? Po, në agresive, që një ekipë Lashi, kako e hoqë dhe igra Vlaznia, në isti način, në jaqë, ali to je strategi. Ja mislim, svaka utakmica počinje kako počinje i onda moramo se mi adaptirati na uslove tamo. Mi znamo da je teren mali, dobro da nema gledalaca tamo sada, oni će da malo atmosferu, malo da će goriti više kad ima navijača, nema navijača, ali mi znamo da tamo je jako teško da se igra. I sigurno moramo mi isto pokazati nešto agresivnosti, da pokažemo našu dobro lice. Ashtë djetë që ekipi Lachit është ekipi fortet, por ka një gjatë që fusha tjetët është pak e vogër, në dhe të pëllojmë në eshen normalishtet, por dhe të shojmë dhe të nërshojmë në basë të situatës e në eshes, pra të e pasës i shkandua, dhe në këna me diftu dhamë tonë, që në kuptimin e pjallës, ashpërsin tonë, por në gjithë që varët edhe të strategjia që kene me njekë gjatë lojes. Do këtë një lojës sulmuse për kërku fitore? Ose do budet në napad, ali se odbrani vishë vlaznje. Mi imamo naš stil, kako igramo futbol. Ja mislim da mnogo ekipe imao velik respekt od naše igre, ali nije to samo zbog toga da smo mi lepi, nego da znamo o čemu se radi u futbolu, što se treba i mora sve biti na maksimum da možemo naši utakmice pobediti. Na kena se dhe gjinë ton të lojës gjithmonë të pra edhe dhe ti përshtate në situatës se aja është gjithmonë edhe ekipit e tjera shokin edhe kanë edhe respekt për lojën që në bajmë, por gjithmonë në dhe të lojësim për me fitu. Jo përbara qëndeshje e stadioni këndërshtarën, prije svakog utakmice vi se gledate kako je izgleda, kako je situacija od druge ekipa. Ima nešto što se bojiš od Lač? Ja se ne bojim. Mi znamo kako mora se trebati igrati napolje. I Lači su sad menjali trenera, igraju malo drugi sistem. I ja mislim da je jako iskusan trener ko su dobili. Ima mnogo iskustva i ja mislim sada utakmica bit će malo drugačija nego kako je prebilo. Lači kanë në nëshutet edhe trajnerin, faktikisht edhe do të të nëllocin edhe nësh prej nëshive të takimive tjera. Ka një trajner shumë mjërtër, është i zogja dhe ka respekt, por besoj që nga do t'ja dalim. Pak për pare, nuk jo t'ashtë atë diska tjetër, që në nëshin me Lači në kena një favor në ashpërsin e tyne, aty një mungan i mungojnë tifozat, pra këtë si ishtë në pytjen tame që pak mërdi ma vonë. Ministre, këta qërë edhe me një barazim apo dhe përkohet të trepikshë edhe në këtë ndeshje për të ndurur pasën e parë
në një shkullje edhe më të teksuare. E si zadovolin në një gjithë në qenja, a li to hoqe dhe dobijet opet, jo është tri pa e në ta i Matejda, zë përshite dhe tërva pazë. Ja mislim da svi u gradu mora biti strpljivi malo. Ok, mi radimo dobro, imamo dobro odnos s ekipom, izbudanje je tu, mi moramo na drugih stvari mnogo više fokus staviti. Ne samo da gledamo rezultate. Zbog, imamo još pola godine do kraja, sezona je duga, a mi moramo malo, klub mora malo više gledati, ne samo za rezultate, može gledati gdje treniramo, imamo strukturu, jel imamo novce za ovaj 3-6 mjeseca. Ja mislim da je fokus ne samo na igru. Ja që kena dhe të është, jo vetëm të pik të rezultati lojës si duhet më përsenotet, por kena një grupë shumë mirë, shumë simpatik të edhe është më në këvarët gjithë shka kja është e lidhën me jo vetëm në tërpikshin e momentit, por është në gjatësinë dhe në vazhdimësin e lojës të situatës, por sigurisht si duhet më vlerë si janë problemet, gjithë mund të lidhën me edhe probleme ekonomike me njërën me tjetën, por është rëndësishme që ekipi është. Profesor, diska tjetër, pas fitores me Partizani keni kaluar një javë festive për shirë edhe darkimin në skuadrën, një element pozitiv gjithë në aspektin e moralit skuadrës? Ima të se në të kuzanë është të zadovolën e godë, po se të është të se dobili që Partizanum, i me të zabave të bili se në zabave në shurke i to, o që to da bili se së ekipu. Ja mislim, svaki dan što radimo s ekipom, i bavimo se s ekipom, jako dobro zadržanje ekipe, zbog rezultate su jedan, kako se igra drugo, ja mislim da je odnos svi ko su ovdje u klubu, jako važno da smo skupa, da ponekada idemo skupa jesti i da odnos se više pojače i onda možemo i još bolje igrati futbol. A jo është sigurisht që ka një mirëtet, por shërbimi është tjetër, ndeshja është tjetër, marrëdhënia e në cilë në atmosferën e ekipit është tjetër në çdo herë, pra edhe si varet pamërsisht nga rezultati na e kena këtë bashkëpunim, atmosfera është ajo që është gjaja më e mirë. Nisë rëllë se përket stafi drejtues, keqarri që u bë vllaznia ekipi parë që u ndëshkua nga Komiteti Ekzekutiv i Federatës për tifozërinë? Vise ka staf, ka trener i to, niste zadovoljeni od taj što ste dobili kaznu, to je prva ekipa što je dobio kaznu. Da. I je žao. Pa sigurno, ja mislim da nema kluba toliko pare da možemo kazniti, da možemo izbaciti ove pare. Ali neko je odlučio da malo više ljudi gledaju protiv Partizana zbog... Ja mislim, kad bi otvorili vrata, 10.000 ljudi bi bili na stadion. I kad možeš gledati, onda nije toliko bilo, ali drugi put moramo više paziti. Pra pa këtë prej punë, taj ne duhet kujdesi na herë tjetër marë shumë, se me taman klubi nuk kajtë shumë lektet, sa me dash me pagua dhe gjoba një tjetër, pa janë nëllet. E sigurisht, unë jam i sigur, si kur të ishin hapë dyrë të stadiumit, sigurisht në stadium dhe të këshin kenë edhe 10.000 vetë. Por na duhet kujdese në që herë tjetër mos në anodhe një gjatë tjilë. Profesor, suksesin dhe në të javë ka bërë i hona në Gjermani, bit ka shkruet në për ju, bit bosa të shkruet e dojnë, a ju prëndon pakten titullin kampion dimi, se vazhën titullin kampion dimi, ka përdu në titullin që më nga? Këtë dhe vasi e napiso të njëmeç novin e i ta i bild, i to e influenci rëda vasi, to është vazhënja që da bude šampon zima. Ja mislim da mi uvek gledamo, i to je naš fokus, uvek od utakmice na utakmice. I do sada smo radili jako dobro i šta će biti u budućnosti, to niko zna. I mi ćemo iskoristiti sad taj moment, zbog impuls dane je tu i ja mislim da igrači imaju volju da igraju, da imaju volju da preduju i to je najvažnije. Në do të shohin takim mas takimit, ashtu si e në të shvëcu këtë moment, pra sigurisht të rezultatet me kapë dhe atë dhe poecë, atë lojtartë kanë dëshirë me lujtë, por në do të me shvëcu momentit, që si ka me vazhdu ma avon, ma në do të shohin gjithë monitorin, në në eshe, në eshe, pa ka shumë.
Adilala, ish kolegu ju e të kanovër, ka fërë në superlativa për Dariç, cilë e rëndërsimi i ti për... Kështë të misli të Zaltin Lala, onë rëqa za superlativën e za vas i to e kërë vashë. Ja znam u futbolu kako to ide. Imaš rezultate, si bog, kad nemaš, onda nisi niko. I ja mislim da mogu ja to jako dobro ocenuti, da je važno da imamo mi volju da igramo futbal. I to se vidi, to navijači vidi i to isto malo drugih ljudi gledaju i vide i cene to. Univerzoj tada da me fjallë të dhije, da znam, por futbol është kështu, da që kur fiton të njënë e djetën sigurisht jesë zotit, të djerë me huka dyja dhe madhen atët gjithë shka, por rëndësishme që të mund drejtuat ka lojtarë që atmosfera është dhe ata dojnë me lujtë. Ju atë rejtëreni në Lash, një skole që e një një njërë, një si të fjellë? Po, normalisht, unë kam galuar atje vitet shumë të mërgullushme, duke pasur sukses 2 vjetë dhe gjysë, edhe jam mirë njohës për arsa kam galuar aty. E vlerësojmë shumë si ekip, sepse ka cilësi, dhe ka vite që është pjesëmarrëse në Kupat e Europës, por ne jemi vllaznia, më thënë, kemi besim të grupit, deri tani s'kemi pse të kemi presion, thjesht dëshkojmë atje, normalisht me lojen që kemi treguar deri tani edhe besoj që do të arrijmë që të marrim një rezultat pozitiv. Nga ja një atë një fiturë të besimit të rëndi, të shmi në të disë formacionit, një ashtë një atë që parë pojimi për vëllatim? Po, normalisht jam i knashur, sepse normalisht do futbolist ka atë kohën e vetë, do kohën e vetë që të ambientohet me grupin, sepse unë dje që ka marrë dhe vonë i fundit dhe më bëhet shumë qefi që kam filluar dhe të kryoj besim të këstafi dhe të këtranjeri edhe shpresoj t'ja shpërblej, t'ja shpërblej për mirë. A një emocion në shumë përdu në përbohin me Lashin? Po normalisht, sepse kur je ish, emocionet janë, por thjesht jam i fokusuar të ekipi im edhe shpresojmë që majmë rezultat pozitiv. Duke qënë si kënë ljurë të vëtë 2 vite në Lash, qëfarë si gjoni, si du të shkuje Vlaznjari, du të vitur edhe situatën e tje, edhe lojën si du të ndarë që, qëfarë du të ndëshuje Vlaznjari për të leshë? Pikës pari, Laçi ka një karakteristik që është një ekip agresiv, edhe unë mendoj që atje duhet shkojmë me qetësi, normalisht që duhet t'i përgjigjemi me të njëjtën monedë edhe ne agresiv, por me qetësi, sepse nuk e kemi as shumë atë presionin e pikëve, kështu që jemi në një rast më komod. Shumë i knaqër, mund të them që Vllaznia ka një ndër tifozët më të mirë në Shqipëri, edhe shifet edhe në qytet, që është një ambient shumë miqësor. Normalisht edhe kur rezultatet janë mirë edhe të respektojnë, kjo është gjë e mirë dhe shpresojmë të vazhdojmë kështu, sepse në ndimojnë shumë edhe për ecurin e ekipit. Një gol në Lash që nuk e për ju, ishte kënësi i palit. Po, normalisht. Nuk e besoj. Janari shqipot kënë vratë e ju, janari e shtafë, qëfar du do për parë më të duhet? Po, do shofim si do e vlerësojnë edhe stafi teknik, në qofë se janë të kënaqër me mua. Në shqipashtë të më të vazhdim? Po, normalisht, po.